tashmë ne publiku e kuptuam të gjithë se Teja dhe Beorti i kanë dhënë fond lidhjes së tyre. Pasi sipas tyre kanë bërë kuptime të kundërta. Shumë fytyra publike kanë reaguar rreth kësaj ndarje. Subscribe channelin Shqipbiz që të informoni i pari me lajme nga showbizi. Cindy po mendon që ndarja e tyre është vetëm show. Çfarë mendimi ke për Teja e Beartin që janë ndarë? I ka shkruan një ndjekës Cindy. A, koma besoni njerëzit fake? Nuk ju vërtetuan mjaftueshëm që luajtën me ju si publik, edhe pse ju i mbështesnit pa fond. Dhe i bët, ata që janë sot, ka replikuar Cindy.